Kush nuk e di qëta? Kush nuk e lexon këta? Kush nuk e mëson këta? Nuk e di se pejgamberi a.s. pejgamber. Se pejgamberi a.s. ka, ka ndru jetë. Andaj thotë Shejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullah, ja ka rujt Allahu këtë pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam në mushaf, në Kur'an. Kush e lexon Kur'anin vëllezër e din se pejgamberi a.s. pejgamber. Argument thotë Shejhul Islam Ibn Tejmije, sepse natyra e ligjeve të cilat kanë ardhur në Kur'an e është jashtë kudretit njerëzor. Jashtë kudretit njerëzor. Për shembull, vëllezër, veç nëse e merr çdo lloj dispozite që vjen në Kur'an. Ti thu qëta a ka mujt njeri me me ba? Ja po veç një arsye. Ja veç një argument jau kallzoj. Pejgamberi alayhis salam është insan. Momenti që e kanë thi dhamt, ta, që ta kuptoni se kur të flet pejgamberi alayhis salam dallon kur flet Kur'ani. Pejgamberi alayhis salam kur e kanë thi dhamt, çka ka thënë? O Allah, mallkoj i shkatrroj. Insan. Allahu xhela qysh thot? Dhe tja, Sura Ali Imran. Allahu xhela çfarë i thot pejgamberit alayhi salatu selam? Ti nuk ki n'dorë a i mallkon a jau fal gjunahin. A o që kjo është të kodrit në zora jo? Eu jetube alejhim ose ka me t'i pru ti musliman. E tash vini re, tash çka ajo njerëzore. Jashtë mundësive toksore. Qaj njeri që ja ka thi dhamt pejgamberit alayhi salatu selam, ka ardhur musliman te pejgamberi alayhi salam. Qaj njeri që ja ka vra axhën, ka ardhur musliman te pejgamberi alayhi salam. A dosh me pranue? A dhe kjo ligj nuk o njerëzor. E tejkalon njeriun, e ta e tejkalon tokën, e tejkalon qiellën, vjen pi Rabbul Alaminit. Për këtë arsye vëllezër, Kur'ani është argumenti i pejgamberit alayhi salatu selam. Argument tjetër, Që është pejgamberi selam pejgamber. Këtë qët ngjarje që kena të kallzu, pi kujna të morë të nderuar xhematli. Pse unë a kam jetu me Firaunin që jam të hini dole Musa, a unë e kam pa? Jo, ja. Sura Qasas, sura Shuara, sura A'raf, sura Isra, sura Neml. Këto vëllezër, pi kujna morë na? Pi pejgamberit alayhi salatu selam, mirë po Allahu xhela ja ka rujt pejgamberit selam shpalljen. Ha Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbrit shpalljen dhe ne e ruajmë ata. Andaj shiko Allahu se e ka rujt pejgamberin, pejgamberin e pejgamberit alayhi salatu selam me çfarë? Me me shpallje. Andaj mas lehti kur do mi thon dikujna që ta mëson fenë islame, mos i thuj kshyre mua, se runa Zot nashta gërditet. Thot ti ja? Me na pa vëllezër neve sot dikush që do mi thonë për shembull, kshyre mua dhe bane musliman. Si ti ja, unë ndoshta ma i mirë se ti jam. A jemi vëllezër na shembull për muslimanët? Për jo muslimanët? Shembull. Do të kshyre? A e a e sheh çfarë njeri ja? 1 milion herë ma i mirë se unë. A jemi qashtu? Fatkeqësisht jo. Dhe këta nuk e them unë vëllezër, kanë thënë ulema plot më herët. Kam përmend plot më, nuk jemi shembull. Ma e mira mi thon, merr. Merre librin e Allahut që ka zbrit, lexo për pejgamberin alayhis salatu selam, lexo për Muhamedin alayhis salatu si ka jetu, si është zhvillu, çfarë dispozite ka zbrit, çfarë Kurani ka zbrit, atëherë kupton fenë Allahu tebareke, tebareke ve teala.